Edhe për 4 vitet e ardhshme në krye të Partisë Demokratike Shqiptare do jetë Mendu Thaçi. Kjo është konstatuar sot në Kongresin e 8 të PDSH. Të gjithë delegatet e pranishëm votuan një zëri për Mendu Thaçin, njëkohësisht u miratua edhe rezoluta nëpërmjet të cilës Partia Demokratike Shqiptare obligohet të ndërmarrë veprime konkrete për të ndryshuar nenin kushtetues, në të cilin parashihet që gjuhë tjetër që e flasin së paku 20% e qytetarëve të zëvendësohet me gjuha shqipe si gjuhë zyrtare në RMV. Përfundon punimet e Kongresit 8 të Partisë Demokratike Shqiptare, vlerësojon me sukses. Pjesëmarrja ishte e duhur. 515 delegat, 507 ishin prezent. Kandidatura ime ishte propozuar nga mbi gjysma delegatëve të kongresit. Fatkesisht nuk pati kundër kandidatë, dhe pse jam mundu t'ja kontributin tim, po nuk deshta në mas të til të ironizoj situatën se unë zjeli një kundër kandidat për ta mund. E pranova këtë detyrë, sigurisht gjithmonë duku thonë edhe bashkëpunëtorëve dhe kongresit dhe mundohem që kjo dotirë mos tjetë e limitu me 4 vjetë. Nëse ne arrimi krijojmë kushtet, detyra obligimi jona të përforcojmë partinë, televizim që është e përpara, pastaj është lehtë për të rinovuar dhe postat dhe pozitët. Ndërkohë për incidentet në protestat në Shkup, Thaçi tha se Zjad Insela dhe Bilal Kasami nuk kanë forcë për të skenuar një gjë të tillë. Do duken banal si BDI-ja, më njëherë theme i skenuar. Këto shqiptarë që i përmendin Zjadinin e Bilalin, nuk kanë këto kapacitete për të skenuar. Po ne gjithë duhet jemi të kujdesshëm se nëse kemi politikë të budallakaf, si që kanë Zjadini dhe Bilalli, skenarët i bëjnë skenaristët e mdhej, dhe më tonë Rusia, Putini, janë shumë të interesuar. Me këtë rast duhet të apeloj shqiptarët në sama qetë, rruga është mirë, nuk guxon që t'japim argumente, se dhe ne kemi një hezitim drejt këtij deblokimit të procesit. Me kujdes, mendoj se propozimi do të kaloj edhe në parlament, edhe më pastaj gjithë këta të cilët janë në shërbim të anti-integrimit, të një jo vlerë, anti-vlerë civilizuese si është Rusia dhe bota tjetër, do të qetësohen se më definitivisht nuk do të kenë hapësinë. Thaçi ka përshëndetur vendimin e Aleancës për Shqiptarët që ka ndërprerë bashkëpunimin me VMRO-DPMNE në Shkup. Nuk është keq, mirë është. Gabimet trashanike fatale që i kanë bë, duhet të rikthehen, të reflektojnë, se pasojat mund të jenë shumë të mëdha. Para ta unë, se kam gajle për udhëhecit, mirë, po pasojat mund të jenë të mëdha edhe për një pjesë të mbështetësve tyre. Mirë, rrugë e mirë, kështu duhet. Mendu Thaçi në këtë kongres nuk pati kundër kandidat.